Po të pyes. A të them vetëm diçka? Jo, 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 se kam këtë pyetje e kam shumë të rëndësishme dhe pastaj do të shmërinë. Në vitet e komunizmit, po edhe më pas, në çdo familje të pasur shqiptare kishte një sanitare, një shërbëse, që ishte nga minoritetet romësh-gjiptare të Evropë. Sot? Sot nuk ekziston. Nuk ekziston, më vjen keq. Pra, besueshmëria ka qenë ai shumë e lartë dhe pranueshmëria dhe ushqeshin në duart e atyre, sepse ata gatuanin. Sot ka ndryshuar e gjitha kjo. Ka ndryshuar për shkak edhe sot ka, të sot ka u vjen zot. Po, nuk e pranojnë. Nuk e pranojnë në momentin, jo vetëm nuk e pranojnë, po edhe ku kemi komshi, të cilët apo në pallat kanë ndonjë që është i minoritetit, ka raste që kanë diskriminim ose ka raste të cilët banorët duan antarët e komunitetit rom egjiptian duan të marrin një banesë me qira, nuk u jepet, thotë nuk u jap banesën me qira, sepse kanë frikë se do të bëjnë fjalë komshit. E kuptoj. Pra jemi në këtë